Të ndëruara zonja dhe zotrin, deri më tani me sukses i kemi zhvilluar të gjitha aktivitetet e duhura për të filluar këtë fushat zgjedhore që është shumë e rëndësishme për Partinë Demokratike Shqiptare dhe për gjithë shqiptarët. Është shumë e rëndësishme. Është shumë e rëndësishme që kësaj radhe mobilizimi ynë të jetë edhe më i fuqishëm si asnjëherë më parë, sepse gjendja e shqiptarëve është shumë e rëndë dhe tepër e përkeqësuar. Të dashur zonja dhe zotri, këtë gjendje të rëndë dhe të përkeqësuar mundet vetëm Partia Demokratike Shqiptare ta përmirësoj. Vetëm Partia Demokratike Shqiptare mund ta ndryshon, sepse i ka strukturat e saj atë shëndoshë dhe stabile, e ka kryetarin e saj të ditur dhe të guximshëm. Prandaj, të gjithë së bashku, duhet maksimalisht të angazhohemi që platforma dhe programi Partisë Demokratike Shqiptare të dëpërtoj në çdo shtëpi shqiptare. Që e njëjta platformë, e njëjti program të përkrahet në mënyrë maksimale nga shqiptarët. Vlezër dhe motra, ne të gjithë së bashku jemi në rrugë të drejtë dhe po vazhdojmë të ecim drejt me ndihmën e Zotit të madhrishëm dhe me angazhimin ton të fort. Me 11 vjetor do të korim fitore dhe kjo fitore do të asjel ndryshimin e madh për gjithë shqiptarët. Kjo fitore nuk është vetëm fitore për Partinë Demokratike Shqiptare dhe për ata që do zgjidhen deputet. Kjo fitore është legjitimim i platformës dhe programit Partisë Demokratike Shqiptare. Kjo fitore është ndalje e mënjëhershëm e represionit shtetëror ndaj shqiptarëve. Kjo fitore u jep fund gënjeshtrave, mashtrimeve, krimit, vrasjeve, nënçmimit, përbuzjes, papunësis, varfëris dhe të keqes. Kjo fitore do të amposh fajtorin kryesor të gjithat këqijave për shqiptarët që ka vetëm një emër, Bashkimi Demokratik për Integrim, BDI, e cila me 11 vjetor do të mposhtet dhe do të shkojnë në histori. Kjo fitore e kthen dignitetin dhe krenarinë e shqiptarëve. I nderuari kryetari i partisë do t'i thaçi, më lejoni që në emër shtabit qendror zgjedhor të Partisë Demokratike Shqiptare të shpall të hapur konventën promovuese të kandidatëve për deputet nga ana e Partisë Demokratike Shqiptare. Lejoni që të ftoj Bekim Fazliun, deputetin ton, njëherit kryetari shtabit zgjedhor për Njësinë Zgjedhore numër 1. Që ta drejtoj këtë konvent. Urdhra Bekim.